Santa Luz Gamma Radio Arsion, pjesë në tretë të fundit të emisionit mirë mëngjesin pasat. Kam derin të ftuar në studio zonë shefin e qarkullimit të Elbasan, zotin Bardo Rushej. Zotin Rushej, mirë se erdhe. Mirë se gjeta, mirë mëngjes. Si paraqitet aktualisht trafiku në Elbasan? Situata e trafikut në Elbasan momentalisht është e qetë. Akoma nuk ka filluar të flujë si modi i rrugëve të festave të fundit. Për shkak edhe të riparimeve dhe rekonstruksionit të rrugëve kemi vështirësi lëvizje. Besoj që pak kemi edhe eficiencë. Kryqëzimi i trafikut siç njihet në Elbasan është një nga më problematike. A mundohet ky me punojës të policisë që vjen në rrugë? A janë bashkëpunuar qytetarët në këtë krizë? Në këto momente ne kemi pak ngarkesë për shkak të segmentit i cili është bllokuar se ka një çelësi me dalin e këtij principi trafiku. Dhe gjithë ngarkesën e merr principi trafiku në pjesën e mes. Momentalisht mbulohet me shërbim për ditë vazhdim, do të thënë duke filluar nga data 15 e mbrapa do të kemi forca suplementare për sa i përket masave që do të merren për rastin e festave të fundit për shkak të dinamikës që ka qenë në Elbasan duke parë që festat e fundit në çdo moment si në gjithë Shqipërinë në gjithë botën fillojnë dhe njerëzit të dalin servirin gjëra që përgatiten për festat e fundit. Nikosisht kemi dhe një ftojmë bashkëpunim mes qytetarëve, mes përbërësve të rrugës të gjitha lëve, qoftë këmësor, qoftë drejtues të mjeteve apo ato për mjeteve, që dispozojnë rregullat e qëndrimit. Një nga elementet kryesore është për kalimtarët, për sa i përket vendeve të kalimit këmësor, për sa i përket drejtuesve të mjeteve të qarkullojnë sipas sensave të lejuara. Për shkak edhe të mungesës sinjalistikës momentalisht nuk janë të orientuar siç duhet, por mendoj që deri ka data 20 japim përfundimisht një sinje sinjalistikës, duke marrë parasysh edhe kontakte që kemi pas vazhdueshme me firma që janë. Ndërsa për sa i përket drejtuesve të mjeteve, do të bëj një kërkesë të veçantë, të jenë shumë të vëmendshëm për sa i përket parkimeve. Të dërgojnë mjetin në vendet e parkimit dhe mos të lejojnë ose mos të ndalojnë aty ku ata kanë vërtet nevojë. Si në gjithë Shqipëri, edhe Elbasani për festat e fundit ka plane të veçanta, plane masës të veçanta me forca shtesë, me bashkëpunim qoftë në rendin, qoftë në sektorin e krimit, por edhe ne si sektor, si seksion, marrim masat tona me qëllim që kalimi i festave të fundit të jetë. Po zoti Bushi, sa të sensibilizuar janë drejtuesit e automjeteve për të respektuar rregullat e qarkullimit rrugor, sepse shpeshherë ndodh rëndom në Shqipëri që unë jam miki filanit, unë jam shoku i tij dhe hajtë dhe ti shkel rregullat që kjo është një pyetje pak si e vështirë për sa të drejtë përgjigje, por qësësi është një fenomen që jetojmë në Shqipëri dhe përpiqemi që në njëra për tjetër të jena shkallojmë për sa i përket këtyre ngarkesave. Besoj që edhe qytetarët e drejtuesit të mjeteve në ato mjete po kanë ose kanë dashamirësinë e kuptuar që përfundimisht do të japim një zgjidhje përfundimtare një herë për gjithmonë sistemin e trafikut. Qoftë për sa i përket përdorimit të pijeve alkoolike, përdorimit i celularëve që janë në mjetë, vendosja e rrugës sigurimit, që janë shpejtësia, që janë element për cilë ne duhet për sa i përket të ulje së masave për aksidentet. Pa, për zëtë ullje, cilë të kishtë mesajë ju për gjithë qytetarët që të fundjavë do të preferojnë lëvizjen sa më shumë nga kjo. Atëre, në përsa i përket fundjavës të Elbasanit, me si çdo fundjavë tjetër, por duke u afruar festat ne i shtojmë forca. Atëre, ju bëj një ftesë që të jetë vëmendshëm nga sinjalistikës të ndalojmë në mënyrë kategorike për gjithë përdorues të mjeteve pijeve alkoolike, të cilën kanë ndryshuar në legislacionin fuqishëm. Nuk është vetëm me masë administrative dhe zonim i legislativit, por ka edhe procedim penal dhe në përfundojnë dhe në anës. Nikosisht nuk bëj ftes që tjenë shumë të kujdeshëm, sepse festat e fundit janë për të gjithë. Qoftë për ne si polici, qoftë për gjithë qytetarë. Dhe në nga ditë në ditë, do ketë larkes në trafik, edhe ata kanë të kuptojnë, sepse edhe rrugë të janë, ne nuk në shtojmë rrugë, për shtojë trafiku në rast, si çdo fund vit, çdo trafik. Ne do përpiqemi, do bëjmë maksimumin e mundshëm që rrugët
zgjidhja e trafikut të jetë normale, por ndonjë ngadalësim i mundshëm apo ndonjë diçka tjetër, duhet mirë forcat e qarkullimit. Duhet mirë forcat, sepse ato njerëz janë fort. Sigurisht, për shkak të numrit edhe të forcave, domethënë sepse është komplet gjithë qyteti i Vlasarit, por si dhe rrethina që mund të ecim shumë më të kthejmë vetëm qytet. Unë falenderoj zotë Vushë që ishte pjesë e misionit të qytetit Vlasarit. Shpresoj të kemi sërish të ftuar studio. Unë falenderoj pra zëvëndë shefin e qarkullimit, zotin Bardo Gushaj, që ishte pjesë e misionit në mëngjesin pasan, dhe një kërësisht të bashkëngjitëm asaj që tha zoti Gushaj, që gjithë ne duhet të respektojmë rregullat e qarkullimit rrugor, gjithë ne duhet të respektojmë punonjësit e policisë qarkullimit rrugor, sepse janë aty për të na lehtësuar ne qarkullimin rrugor, janë aty për të na mundësuar ne që të jemi më të sigurt, por janë aty kërësisht do të jemi ne më të dishëm që respektimi i rregullat e qarkullimit rrugor është të mbrojmë jetën tonë, të mbrojmë jetën e çdo qytetari që lëviz në rrugë apo dhe më të duar. Unë ju falenderoj që ishit pjesë në misionin me mëngjesin pasan, dhe vërtet shikues televizion Skam dhe ju dëgjues në Radio Aksion. Së bashku të shihemi sërish ditën e hënë në orën 7:30 të Skam për Radio Aksion. Ju uroj një fundjavë sa më të mbarë.